Përshëndetje dhe mirë se vini me Noli Show, Noli TV këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Si çdo herë, për çdo emision, gjithmonë sjellmi risi të re. Por unë sot e kam ndërmendje të ndalem edhe me të vërtet kur i hulumtoj dhe gjej artistat dhe siç tham ka një herë, arti nuk ka fond. Vetëm vjen prej një pune dhe në punën tjetër edhe domethënë ashtu shkon tër jeta gjithmonë e artit. Sot e kanë nderin dhe kanë një respekt shumë të madh sot që kanë nda kohën in Kaspij Prishtinës. E kemi zotin Sebdail Sulejmanin, fotograf, mund të them një 35 vite e më shumë në Zvicër. Edhe atje është marrë me ristorimin e objekteve antike, që domethënë gjithmonë artistat e kanë kur e shohin diçka ose çpikin diçka bojnë ose vinë me një ide, por një gjë shumë interesante, të mirët personi me fotografi, rreziqet më të mëdha që ka përjetu ky zotëria në Afrikë me shtaste egra që mund të them prej tigrit e tek tetit të gjirafa. Kështu atëherë do ta kem Sebdail, përshëndetje se s'kam lënë sot rahat, vetëm se po ndihem shumë rahat dhe mirë që sot ke ardhur se kam çka flas me ty sot. Përshëndetje Nazem, jam i lumtur që jam musafiri yti, që të mund edhe të flas disa, sidomos për fotografinë edhe punën time, po ndoshta edhe diçka edhe personale, pse jo. Atëherë dëgja, kam pas dëshirë me të vërtetë se me sa atje duket se ona preshef Bojanov sa atje, se sot e kanë ndërmend të gjurmajt e këti, si ka filluar fëmijëria jote, se gjithmonë na fëmija jena pak ose të lezdrum, ose dojna diçka me bërë shumë. Po, unë vi nga rrethi i Bujanovsit, pikërisht prej Zarvince, një fshat malor, dikun 1200 metra në cimbi detare. Kam qenë me një familje ku ne kemi qenë shumë fëmijë bashkë. Domthonë jemi 5 vllazën, 4 motra, domthonë jemi rrit me një familje të madhe. Prindi im, babai, ka migru në Gjermani, ndërsa unë jam rrit praktikisht, ose njeriu më të afërm që kam pas ka qenë gjyshi. Edhe më lidhëm, kam pas një lidhje të veçantë me të. Po te rrugtimi im i ma ban shumë, sidomos për dashurinë për bjesht, nxitje, dashurinë për fotografinë, natyrën, jetën e egër, ndoshta ka lind pikërisht për aty vendi ku jam lind, se një fshat malor që ka qenë Zarvinca, domethënë atë kemi pas gjithçka si natyrë tepër të bukur, nganjëherë ka qenë shumë e egër, dimrat shumë të fortë, po vera shumë të bukura, me male, me lugina, me ujna, domethënë kjo më ka bëu mu, ndoshta e ka përcaktu pak a shumë edhe rrugtimin tim, ose ato dëshirat që dashnin që i kam pas për natyrën edhe botën e egër. Si fëmijë do të pyes çka të erdhën më së pari në Dioni, që po i përmend këto sene që je rritën me një vend malor, me një vend me gjëra që të ndryshme që të kanë rrethuar. Si fëmijë gjithmonë vjen një pasion, vjen një dëshirë. A mundesh me ditën se çfarë ka ardhur tek kjo në atë kohë? Po, ka pas shumë çka, po unë mas shumë të kam gjithmonë natyrën. Ashtë edhe një diçka interesant për lidhe pak edhe me këtë fotografinë. Unë ujkun nuk e kam taku si fëmijë edhe pse kam pas qef shumë herë. Kjo mbetet edhe një nga dëshirat e mia, kështu që ta më rrin ta fotografoj. Nuk e kam, domethënë në gjitha fotografitë që kam rrit t'i baj për shumë kafshë e shpendve, ujku më mungon. Ashtë edhe diçka në literaturë, më pëlqen ujku. Është një shkrimtari im i preferuar, Hermann Hesse, gjerman, ujku i stepeve. Domethënë si personazh duket shumë që më përshtatet. Me ujkun mblidh ndoshta edhe diçka
kështu në jetën time, ajo jo vetmia, po kur je vetëm, domethënë, ose gjithë shumë rrugtime që i kanë bërë kanë qenë edhe që i kanë bërë me kryen vetin, domethënë, mbledh diçka me atë. Edhe kisha me thonë që kjo është ndoshta edhe nga ato që nga fëmijëria e hershme që më kujtohet, është një nga kafshët apo personazhet që më lidh shumë me te. Me thënë, ka filluar pasioni prej ujkut, edhe tani si filluan, a keni filluar shkollimet atëherë në atë kohën, ku keni qenë, a mos keni përzgjedhur në një shkollë të arteve në senën diçka? Jo, unë është e çuditshme, përveç arkitekturës që ka qenë një prej, domethënë se arkitektura të ke fundit ka qenë pasan më vonë ka qenë edhe pjesë e profesionit tim që kam bë, po edhe që kam fitu, domethënë bukën me te. Po, në Zvicër unë masanej e marrë edhe me, domethënë me ndërtime. Unë kam bë matematikën, domethënë ajo ka qenë ajo, tash shumë kush mund me thonë që matematika nuk ka të bëjë me art, po unë e shoh pak më ndryshe, domethënë matematika është shumë e gjatë. Gimnazën matematikor, po edhe kam fillu studimet e matematikës para se me ikë prej Kosovës për Zvicër. Para se me ndarë me shku në Zvicër, duket me sa e dim kemi informacione në vitin 1988 që dalë ke emigru në Zvicër. Edhe atje shkove si kanë qenë të hapat e para, sakrificat e tua edhe me artë një gjë që me të vërtet kur e kam dëgjuar është një fenomen i madh, që kështu që dua ta ndëgjoj nga ju këtë fenomenin e juaj të këtyne të objekteve, të restaurimin e këtyne objekteve të vjetra. Unë kur jam largu ka qenë një të premte, ka marrë në telefon një shoku ime dhe ka qenë ndoshta mesdita, jo që kemi pas atëherë telefone çdo kush në orë, po më kanë kontaktu disa miq, edhe në ora 8 ka marrë autobusin për Beograd Zürich trenin. Të më thonë, unë kam vendosur mrena 4 orëve për me vazhdu atë rrugtim. Kam qenë shumë i vendosën që me jo se me shku Zvicër, unë kam shumë në mënyrë legale, nuk ka qenë ikje nga kështu përmes kam gjetë punë atje, kam shku në atë rrugën legale, po jo në atë rrugën ilegale përmes kalimin e kujfeve e kujdion. Kontakti i parë me Zvicrën ka qenë, sigurisht unë përpara kam pasi si shtet ideal për me migru, edhe për shkak se ka qenë dëshira shumë më herët e imja ashtu si e fshet për me migru jashtë, ka qenë Suedia. Po unë përfundova në Zvicër dhe me të drejtën pastaj më pëlqeja i sistemi zvicran apo jeta në Zvicër dhe u vendosa aty. Kontakti i parë me punën nuk ka qenë i lehtë, mos njohja e gjuhës gjermane, mos njohja e kulturës atje, pastaj pasiguria, a do të mund të vendosem, a do të mund të qëndroj, kanë qenë shumë shkaqe, po mu afru shumë shpejt, që vitin e dytë mu afru mundësia të bëj shkollimet e ndërtimtarisë në Zvicër. Pra aty kanë fillu të gjitha shkollimet deri në shkollën e lartë teknike që është për menaxhim dhe udhëheqje të kantiereve. Okay. Ma vonë, derisa kanë bë disa objekte të lloj-llojshme, ndërtim të ri, ndërtim ndryshme, domethënë fabrika ose ndërtim banesa. Në 2003 vendosa të zhvendosem në Zürich, nga një qytet afër Zürichit, jo shumë larg, po e ndrova edhe kantonin, po edhe qytetin. Edhe pse aty ku kam jetu, kam qenë shumë i lidhur me atë qytet. Është një qytet Baden, është shumë, më pëlqen shumë, ka një karakter kështu si qytet i vjetër, për shkak këtyne banjove termale, është edhe emrin e quajnë Baden, do të thonë vjen prej aty emri, po dëshira ime ishte të kaloj me një vend ku më sfidon,
Në Zvicër ishte Zuriga që të sfidon, do të thonë është nga metropolet ato qytete më i madh dhe më. Edhe tash ta që sprovë veten, vendosa të kaloj në Zyrich, edhe atë nga 2003 që pastaj kam punuar atë. Derisa ishte një nga kompanitë më të mëdha në Zvicër, ku punoja. Mas një viti, dy, më dha një shansë se gjithmonë ne kemi dëshirë të bëjmë diçka të veçantë, po duhet edhe ta tipet shansa se po momente. Edhe ishte një hotel i 1800 dikun, që duhet bëjë renovacion, do më renovimi e ty, total, që zgjatën mbi 4 vite. Do më aty kam fillu me objektet që kanë edhe trashëgimi kulturore, edhe arkitektonike. Edhe nga aty, do më nga 2004 deri gati në përfundim të karrierës time të punës në 2024 kam pas shumë herë raste të bëj këto lloj objekte. Edhe kjo më lidhi shumë me atë lloj pune. Sekretin, dua ta di sekretin se ti je për shembull një artist ose një fotograf edhe një imagjinot që ke pas gjithmonë te gjërat e vjetra ose te shtazët e më thot tash tu ka shndruar ty në një punë që se ke pas lami fare, por aty e ke gjetën të vetveten, e ke gjetën që të krijosh një art edhe në ndërtimtari. Kjo si ka ardhur ky fenomeni, kjo po më intereson, se nuk prish punë më na tregu. Po, ndoshta edhe ka ndodhur si rasti, nuk e di, ndoshta edhe është diçka që njeriu që e dëshiron edhe e arrin, nuk mund ta them kështu definitiv si, po në momentin që unë kam marrë objektin e parë që të dheq me punë e ndërtimit në objekte trashëgimisë kulturore edhe arkitektonike, do të thonë ishte ajo sfida, ose dëshira që ta njoh edhe në kohë, do të thonë ato shumica objekteve pas disa viteve gjithmonë bëhet një ndërhyrje në te. Pastaj kur bëhen renovime totale, e kthehesh gati se në fillim të strukturës. Dhe ndërkohë aty kalon shumë faza, për shembull nëse është një objekt i 1800-s ose si kam pas një herë një objekt një banke praktikisht në zemër të Zurichit, Paradeplatz quhet, është praktikisht zemra e Zurichit. Ishte një banke e formuar në 1775, një prej bankave të para në Zvicër, dhe kisha rastin aty. Do të thonë të kthehesh edhe në kohë mbrapa. Për atë arsye se përveç që janë të mbrojtëna si trashëgimi, disa gjëra hiqen që janë ndërtuar dhe pastaj del në fushë diçka e të kalumes. Do të kalon në shumë periudha të kohore, në shumë etapa. Pastaj mëson këto epokat e ndërtimit, si kanë qenë në 1900, si kanë qenë në vitet e 50-at, 70-at, do të thonë se edhe aty gjithmonë kemi ato fazat, disa janë ndërtime të bukura, disa janë më pak, mirë po, edhe ato që, në shembull, vitet 60-ta, 70-ta, më shumë ki ndërtime brutaliste, do të thonë nuk kanë farë hieshie, bukurie, mirë po, edhe ata tregojnë një epokë, një histori, edhe kështu që shumë herë kur ndëgjoj njerëzit që thonë, po ky objekt nuk tregon kur gjë, nuk është i bukur, nuk duhet të jetë patjetër i bukur, mirë po e tregon një histori. Pastaj gjeneratat që vijnë e dinë në atë periudhë apo në atë epokë çfarë ndërtu, çfarë kalon si trashëgimi. Edhe unë jam prej atyre që edhe në vendin tonë, Kosovën, në Shqipëri, nuk jam për atë që çdo gjë duhet që është e shumtume, që duhet të prishet edhe të ndërtohet e reja, për shkak se edhe ajo e shumtumja e tregon një kohë, ose ka qenë kohë e zymt, ose ka qenë komunizëm, ose ka qenë diktaturë, ose çfarë do që ka qenë, po tregon diçka. Edhe këtu fotografia, nëse e lidhi me punën, nuk ka qenë do mos
unë I kam bërë dy gjanat paralel, do të thonë me fotografi edhe dashurinë ndaj natyrës e kam balancën e kam gjetë mes punës edhe kohës lirë. Edhe gjithmonë kam qenë nga ata që kam punu shumë, 5 ditë t'javës, shumë herë edhe 6 e kemi punu, do të thonë përveç diles. Edhe në çdo moment të kohës lirë, unë ja kam kushtu shumë të rastës ose natyrës, ose kulturës. Kam qenë dashamir shumë I librit edhe që e kam lexu, por dhe pjesëmarrës I mbrëmjeve letrare. Shumë herë punën kam përfunduar në ora 6, në ora 7 ose në 8 kam marrë pjesë në për mbrëmje letrare në Zürich, ose në atë Baden ku kam jetu përpara, por sidomos Zürich më ka dhënë shumë mundësi që mbas punës ta vazhdoj me kulturë. Domethënë ka qenë ajo balanca që e kam gjetë, ose ajo ushqimi shpirtëror për me fitu energji të re për ditën e ardhshme. Unë e di që Zvicrant janë njerëz të, si me thonë me një fjalë popullore, që janë shumë të korrektuar dhe dojnë punë dhe dojnë gjëra që çka ta bajnë kanë qef me bo vetë. Si ta kanë besu ty punën kur ke ardhen me atë planin tonë, me atë platformën tonë, se me qenë këtu në Shtetet Bashkuara të Amerikës, po më duket që të kishin bo, ku me ditë kush, ndonjë person me emër shumë të madh, se këtu në Shtetet Bashkuara të Amerikës gjërat antike janë shumë janë në kujdesin, në rujtjen, ose dizajnerat që janë quhen collector, që bojnë kolektimin e gjanave të vjetra dhe shndrojnë, për shembull, objektet e bukura I bojnë, kanë nevojë shumë. Si ta kanë besu ty punën në Zvicran, kur për shembull është bërë diçka, edhe tash ata kanë thonë me bo ket, por ti ke thonë, a mund ta shtoj këto, a ka ndodhur ato raste që ta kanë besu punën dhe ta kanë lënë komplet ty dorë? Një prej, moj me thonë, prej s'po di që me shprej aftësi, apo një prej atyne që ka qenë unë gjithmonë, kur kemi pas çështje problematike për me zgjidh, në mbledhjet që kemi pas, apo në konsultimet, gjithmonë kam provu të shkoj me ide të mijat. Nuk e thonën, se për shembull, unë kam punu në kompaninë që na kemi ekzekutu një projekt që e ka projektu dikush tjetër. Mirë po, nuk kam qenë nga ata që kam pas dëshirë me shkua me thonë, nuk banë edhe me pritë çka thonë tjerë. Gjithmonë kam pas dëshirën, por edhe nga përvoja ime gjatë që kam pa në ndërtim, kam pas dëshirën me shku me ide. Shumë herë, idetë e mia ose janë marrë shumë pozitivisht, ose komplet, ose janë integru në idetë e tyne. Do të thonë kemi gjetë një gjumë sot përbashkët. Nga njëna anë, do të thonë, e ndin veten mirë kur ke edhe ide që pranon nga tjerë, por në anën tjetër edhe për me ecë përpara, se në këto objektet e trashëgimisë, shumë herë kur ka një problematik, nëse nuk gjendet zgjidhja, do të prit. Do të thonë nuk e puna përpara, që për kompaninë time ku isha I punësu, ishte çështja me ecë, do të thonë, me punu, mos mundor prej. Edhe për atë edhe idetë gjithmonë kanë qenë të mirëseardhëna për kompaninë. Besimi tash që tipet nga kompania në Zvicër, muj me thonë që nuk është e lehtë, po si I huj duhet edhe gjithmonë si I huj. Edhe pse unë jam shtetar zvicran, nuk mund të them që jam I huj, po në fillim ndoshta edhe kam qenë. Mirë po emri se del mbetet, unë nuk quna Müller ose Hans ose ku diun. Paka shumë ajo, mirë po ne duhet të jemi edhe të vetëdijshëm shumë herë, që jeni në vend të huj, do të thonë integrimi, ai respekt që tregon për vendin për atë. Do të thonë pastaj edhe ti akceptohesh shumë lehtë si njëri që je bashkëpjesëmarrës aty, nuk je I huj. Do të thënë Zvicra është pak më vështirë se në Shtetet e Bashkuara,
se unë nuk e njoh atje, përveç unë kam vizitu New York një herë. Okay. Kam pa disa gjona që më kanë pëlqy shumë, me të thënë New Yorkën, po them Manhattan, atë pjesën aty se për 10 dita jo që mund ta njohsh New Yorkën, po disa gjona që më kanë pëlqy shumë, edhe ndërtim, edhe po. Me po ndryshon nga ndërtimi që bëjmë në Zvicër. Me si jemi të ndërtimet e tua, kisha pas dëshirë prej cilave këtyre ndërtimeve e ke pa, kuptohet se janë të vjetra, edhe ke shëndru në një me ideologjinë tënde, me punimin e juaj, e keni bën ndryshe edhe çfarë përshtypjet ka lënë për shembull, se shpesh herë kur punon thuhet se kjo shtëpi ose ky apartament ose kjo bank është shëndru që ka qenë që shko bo, po e një vetën shumë mirë. Cilat janë nga këto përjetimet tua? Ndërtimi i këto i ka ato, nëse them për arkitekturën në ndërtimin, gjaja që është shumë e mirë, apo që ti mundesh gjithmonë më kthy edhe ai objekti që ndron atë, që ke ndërtu. Ke mund me dhonë një pjesë, ke qenë pjesë marës, mirë po gjithmonë ajo, do të thonë, ki mundësi të shkosh ta pas edhe një herë tjetër. Do të thonë, mbetet, nuk ka diçka që pastaj, nuk e di, edhe shkrimet mbesin, po ka gjana që punohen, bën edhe më nuk shifet. E të kjo ndërtimi është shumë e bukur që, edhe pse, nuk e di, ndoshta nuk jam nga ata që kam shumë qef të kthehem ta shoh atë objektin. Domthonë, kur përfundon, fillon një projekt tjetër, zakonisht unë nuk jam kthy shumë herë me shku, po ka ndodhur që edhe kam shku me pa. Ka qenë unë kam qenë dashamir shumë i madh edhe i integrimit të mureve me beton, se di si thotë që beton që mbetet, që shifet. Kam qenë dashamir shumë i materialit betonit, sidomos në ato format që mbetet ashtu si ashtë, nuk ndërhyjet me ly ose me ngjyrose. Edhe këto kanë qenë ato që mas shumë të më kanë të rjek, po edhe kur kam pas rast pastaj të kaloj nga ajo objekt ose nga ajo, ka qenë ajo përmbushje, e ndin veten edhe krenar, pse jo. Atëherë do dalë me këtë një botë tjetër. Një gjë që e kam pa, po dalë me tash të fotografit. Më ka lënë përshtypje edhe kam thënë këtu është sinceriteti, pozitiviteti edhe dashamirësia edhe që një artist ka dëshirë ta ndonë edhe me artistë tjerë. Në çdo foto që vjen në Facebook, kemi parë e tregon foton dhe në fund e tregon me çfarë projekti ke punu, me çfarë linse ke punu, me sa milimetra, me sa megapix, që do me thonën ka lënë përshtypje që edhe punën si punë që ke bë, ke dëshirë me pa njerëzit edhe besa dhe mund edhe gjeneratat e reja me mësu prej juve. Tash do dalmi në rrugtimin e tënë të fotografive edhe pse përzgjodhe me kafsht, që të shkosh në vendet e shumë vendet të mdhaja edhe të rrezikshme. Po, unë për filloj pak më herët se me fillu, unë kam qenë si po të zova edhe më herët, e thash që kam gjetë balancin shumë herë prej punës, të lashme, që punot shumë në Zvicër. Unë kam gjetë gjithmonë balancin përmes literaturës, pastaj natyrës. Edhe derisa kam fillu në vitet 2000, të hershme në 2000, 2005, 2006, aty kam fillu dikun me ngjitjet male, ecje në natyrë, do të thonë edhe në përbjeshk Zvicrës. Në ato bjeshk, moj me thonë të mrekullueshme si edhe ka edhe nga ne, po Zvicra është ndoshta ajo vendi me shumë liçej, me shumë maje, për pastërtie këtë mos flasme. Dhe nga këto gjithë bukuri, unë kam fillu të mbaj kamerën gjithherë pas vete, edhe pse kam fotografuar edhe më herët. Edhe kjo ishte ajo fillimi i fotografisë, ishte natyra, do të thonë
pejsazhe, liçej. Mirë po, kam udhëtu edhe shumë, kam bë vizita qyteteve Evropës. Domthonë Evropën perëndimore, këtë mesdhetare, domthonë kam udhëtu shumë. Kam bë 4-5 udhëtime në vit sigurisht. Edhe duke qenë se edhe puna ka qenë arkitektura, kam filluar të fotografoj shumë edhe qytetet e vjetra, Itali, Francë, Portugali, Spanjë, ku di këto gjitha këto që kanë edhe trashëgimi shumë të madhe të arkitekturës. Edhe këtu filloj. Në vitin 2022, fillim 20-s, 21-s, disa miq të mi të regun se donë me bo një udhëtim në Kenya. Unë nuk kam qenë dashamir i kafshë, po nuk kam qenë ai që kam mendu që duhet për një fotografi, një shkrepje, duhet të rrijune me orë tana duke prit. Nuk e kam pas atë durimin, atë qetësin, kam qenë ma shumë aktiv kështu. Nëse ecë natyrë, unë ecë, nuk muj me qëndru me një vend. Edhe nuk ma kishte marrë me një. Mirë po, duke qenë se flitej për Kenya, për Afrikën, më sfidoj kjo, më boni, them, po, do t'ju bashkangjitem. Për me qenë sa do pak i përgatitur, e marrë një lens, një objektiv, sa mjetë mundësin sa do pak me fotografu. Nuk ishte një pajisje ku me ditë sa për këtë lloj fotografisë, po sa do pak me pas atë mundësin. Edhe ajo them, përveç që ishte me njerëz fantastik, që unë më lidhi shumë me ta, mirë po edhe kjo bota e egër, kafsht, këto, ishte një mrekulli, s'ka me thonë, për Afrika, edhe pse të ne kemi shumë, por mirë po në Afrikë, në një rezervat ose në një park nacional, sigurisht e Masai Mara, ku ishim që ditën e parë, që momentin e parë që dolëm takum gjitha këto kafshë, të më thonë, ati filloj ki rrugtimi im, edhe praktikisht, muj me thonë që nga jo, unë nuk e di shumë pak kam fotografu natyrën e këta, ma shumë jam i përqëndrum, përveç vitin e kalum që kam bërë një udhëtim në Island. E në Island nuk ishte që kishte, edhe ishte fundi verës, fillimi i vjeshtës, ose i dimrit, se vjeshtë ati me sa duket shumë pak ka, nuk ishte shpend, shtektari ishin largu gjithë, ata që janë nga aty ishin shumë pak, mirë po natyra ishte një mrekulli në vete. Edhe këtu kam fillu përsëri të fotografoj shumë edhe në pejsazhe, natyrën. Kam thonë, Kenya ka qenë ajo që më ka lidhë shumë me fotografinë e botës së egër. Pastaj te kjo që ne i shënojmë, unë mundona që këtë fotografi mos jetë vetëm dokumentim apo fotografi e një kafshë, një shpendi, po tjetë edhe fotografi artistike të rritën niveli i fotografisë. Sa ja rri aty, do thonë unë mundona çdo herë ta përsosi, po nga njëherë jam i kënaqur, nga njëherë ma pak, po kështu e ka si gjithçka arti. Shkrepja në shtazët e egrat, përqëndrimi yt edhe si ke kapa të shtaz, njeri me që njerin me vendos të me thonë lëvize kokën këne, lëvize anena për të dukur bukur, por ato pamja të shkrepje të bukura të shtazve, ato si të ma qëndrimi ose i kemi pa dhe të zogjt ato fluturimet edhe krahte, lëvizja kokave. Këtë sekret du me ditën se edhe unë mirëm ka pak me fotografi, po me të vërtet kur i kom pa, jam manit edhe për ata kam kërkua që t'ju kem në emision, se është një fenomen i madh se për të bërë aty me miliona shkrepje du të bërë për të kapur aja detaj i bukur. Apo? Po, në fillim ka qenë shumë sfidë dhe kjo njohja e teknikës fotografimit të shpesme. Me ko do të thonë e përsos ka e kim janë reagime që duhet bëhen shpejt, nuk sidomos në fluturim është shumë sfiduese. Po edhe në qëndrim, për shembull shumë herë e shef shpendin apo kafshën, edhe derisa ti bëhesh gati me shkrep ik. Po nuk ka që
ta jep mundësin. Mirë po me kohë disa gjona fillon të njofsh, edhe i njef edhe veprimet e tyne. Do thonë e din si reagojnë në cilën anë mund me flytëru, ose disa gjona. Në anën teknike, gjithashtu fillon ta njofsh shpejtësinë, ta njofsh dritën, të fillojsh të futesh pak ma shumë, se atëherë se në fillim mund t'jenë shkrepje e rasti, e qilon ose se qilon, dikur fillon edhe aftësitë e tua ti. Mirë po gjithmonë të fotografia, mas e mirës edhe vetme të din që është gjithmonë ajo që syni, do më thonë, mas pari fotografo me syni, do më thonë, e kap, e kin vëmendje, çka do me kap. Do më thonë, ajo është ajo që të banë, ndoshta një fotograf që i jep fotografisë dhe shpirt, e banë, do më thonë, gjallë, edhe pse vetëm një moment, po ai moment arrin të pastaj me tregu shumë çka. Një nga sfidat për mua ka qenë ai durimi të presësh. Do të thonë, nganjëherë pret me orë, me artë shpendi, po edhe pret ndoshta gjatë e kia durimin ta pres që në fluturim ta kapsh, që nuk kanë gjithmonë, do të thonë, vjen, pozicionohet, e fotografon, mirë po s'lëviz. Edhe atëherë si fotograf, nuk e praktikojmë kur, unë për veti nuk e kam praktikuar, me bo zhurmë, me largasoj me gjujt, me diçka që shpenden, me bo me ik. Thjesht e pret, fluturoj, e kape mirë, se kape rastin tjetër. Atëherë të këto shtaste mdhaja, si që në luani, tigri dhe gjirafa këto sale, sa ka qenë e lodhshme për juve, aty ekzistojnë në të gjona tjera, për të koncentruar, frika, edhe pritja, ose lëvizja, kandi, sa ka qenë e lodhshme për ty, edhe kapjet që keni kapën jashtë mase, fenomenali keni kapën, por shifen edhe në ekran këto, kështu që na tregot të lutem se me të vërtet jam ka ndëgjoj me vëmendje se është kam pëlqen jashtë mase. Te kafshë më dha, sidomos frika ka mujt me qenë derisa kemi pas konfrontimin e parë. Ma vonë jo, se në ato guidat që bën, ato që ki udhëhecit, makinat, jenë në ato i sigurt, nuk ke asfar rreziku apo ndoshta mund edhe me ndodh, po të ke fundit që kam qenë dy udhimet që i kam bënë, nuk kemi pas asnjëherë rrezik diçka në prej kafshëve. Sfida është e madhe te fotografimi, se problematika te fotografimi është nëse kafsha është e madhe si kur është gjirafa, për shembull me atë qafën e gjatë, ose elefanti, pastaj në distancë të afër me ki, domethënë nuk ke mundësi ta kapsh tanën. Janë këto sfidat që ose kandi për shembull, jenë grup, janë disa makina që nuk jemi vetëm ne, janë edhe turistë tjerë. Domethënë gjithmonë, mirë po, si me thonë, atëherë çdo kush e njeh instinktin e vet, domethënë, unë mendoj që gjithmonë pretendoj me kap atë që unë dëshiroj. Jo ndoshta tjetër e kap ndryshe, nëse jemi herën e fundit ishmi 4 fotograf bashkë, të katërt, po nëse i shoh fotografinë gjithmonë janë të kapën ndryshe, domethënë çdo kush e kap nga ai kandi që beson ose dëshiron ta kap në anën më të mirë. Pastaj janë edhe elemente tjera, shembull 22-ën kur ishim shumë pak bimësi, domethënë drujt ose pengesa, ishte shumë, se ishte Masai Mara ishte me e hapën. Ku ishme Samburu herën e fundit, kishte ma shumë bimësi, ma shumë drujt, kishte ma shumë pengesa. Domethënë, mirë po fotografia besoj që të dyja janë, ndoshta pak më ndryshe, po të dyja i kanë ato elementet që bën fotografinë edhe të bukur, me gjelbrimin, ose për shembull te Masai Mara që ka ma shumë ma pak gjelbrim, po e bën domethënë sfondin ndryshe. Këtu janë dy gjana që mundohet çdo njeri ta nxjerrë atë më të mirën që beson
Mirë po nuk është e lehtë, të kafshë të mëdha do më ndryshon. Çka është këto pozitive, këto nuk janë të shpejta sikur zogjt, do të thonë t'japin më shumë mundësi po me i fotografu. Atëherë, a ke provu, me qenë se unë i kam po i shoh film edhe i kam pa punimet e juaj. A keni marrë pjesë në ndonjë ekspozitë madhe botërore që me i vendos të fotot edhe me i pase kanë ekspozitat mëdha që mujnë artistat secili me tregu punën e vet edhe artin e vet. A ke marrë pjesë ndonjë? Unë kam marrë pjesë kur kam njohur ta miqt në fotograf në Kenya, në filmin e parë që kemi bë. Kam marrë pjesë në Shkodër, kanë bërë disa 2-3 herë, në Prizren, vitin e kalu. Pas një udhëtimi që kemi pas në Spanjë, për 17 nëntor 2023, nëse s'gaboj, për 17 shkurt, për ditën e çlirimit të Kosovës, pavarësisë së Kosovës, që është pas shtetë përmarrën, kemi bë në Prishtinë, me fotografi nga Spanja, se ishte një farë simbolike që Spanja nuk e njeh Kosovën, ne ta bëjmë tregojmë që jemi miq të Spanjës apo udhëtimi nga atje. New York, një nga fotograf të jetës Sjeger, Jetmir Troshane, ka bë një ekspozit, nëse s'ka bëj dikun në universitetin ku punon, në New York, edhe në ambasadë dikun kanë bë. Domthonë me miq fotograf shqiptar nga gjitha viset që jemi Kosovë, Shqipëri, Mallëzi, Maqedoni, kemi pas disa. Në 2019 ka pas një fotografi, një ekspozit individuale, po ka qenë fotografi dhe literatura, po literaturë dhe fotografi, me një mike nga Italia, që vjen nga Shqipëria, shkrimtare, Irma Kurti. Kemi kombinu fotografit që kam bërë unë për bjeshtë e Zvicrës me edhe të Kosovës ka pa disa, edhe literaturën apo librat e saj. Ka qenë një shumë simpatike dhe bukur. Tash që jam kthy pjesërisht jetoj në Prishtinë apo ta bëj një strofëll edhe këtu, mendoj në të ardhmen më shumë të angazhohem në këtë aspekt, edhe pse kam disa plane, disa ide kështu që janë ende në këtu apo fillim. Kam disa përshkrime, disa pushime, udhëtime që i kam bë. I kam përgatitje sipër. Nuk e di, ka disa ide, po të konkretizume ende jo. Dëshira ime është më shumë jo ekspozit klasike, vetëm me fotografisë, po kombinim, se më duket shumë shkon fotografia, literatura, muzika, shkojnë bashkë. Edhe qëllimi im është të krijoj diçka këtu me miq shumë që kam edhe në Prishtinë, po dhe jashtë, krijojmë diçka të përbashkët në këtë kuptim. A ke ndërmend të vizitojsh Amerikën e të vizitojsh vendet më të bukura të Grand Canyon's, që mundesh me marrë atje foto të bukura atje, me qenë se Grand Canyon është një vend i bukur atje që ka disa vende të bukura që me të vërtet i përket fushës tonë të fotografimit. A ke ndërmend me ardhë? Shtetet e Bashkuara, domthonë Amerika Veriore, kjo pjesë është në listë nalt. Domthonë jam sigurisht po. E kam shtynë që 2-3 herë kështu, përndryshe unë kam motrën që jeton në Shtetet e Bashkuara. Edhe përveç asaj vizite mendoj ta bëj një udhëtim kështu më të gjatë. Mirë po, ka disa gjëra që endes, po kam një udhëtim kështu që besoj ta realizoj edhe më shpejt edhe në Japoni. Është një dëshirë ime po edhe djalit tim. Kështu që ka disa Mësi dole për mene djalin, a ke lënë trashëgim në fëmijë, a e përdorin edhe fëmijat të këtë lamin tonë të bukur? Unë jam prindi 2 djemve, 28 dhe 30 vjeçar. Artin e dojnë, po fotografin nuk e praktikojnë asnjëri. Bile edhe nëse dua t'ja bëjnë në fotografi se
si them, si fotograf e ke atë ndjenjë, shumë të raste e kam problem me ta. Sa njeni miret me muzikë, dhe më thonë e ka gjithmonë hobi, se dhe unë, ndërsa ta përmendi kështu, është pasion, nuk ka qenë profesion fotografia ime, po ka qenë pasion që, si e thash më herët, gjithmonë më kanë ndihmu krahas profesionit, punës time, e kam gjetë këtu atë energjinë, çlotjen, ku diun, ndoshta nga vetë fakti që me du artën. Edhe djemtë e mi nuk e praktikojnë fotografi, edhe pse një nga ta fotografojnë shumë bukur, bile shumë herë i them e ki synin edhe i kap gjonat edhe më mirë se unë, po ai më tepër i pëlqen muzika. Edhe është pjesë e artit që mund ta shndron edhe asi. Për fond, me të vërtet, po të kisha kohë edhe 2-3 orë kishim folën se me të vërtet ka çka flitet për një artist të shuar që me të vërtet e don punën me pasion edhe me dashuri. Këto fotografitë që i keni ju, a i keni me copyright apo i keni vetëm të vendosur aty, a muj njerëzit me i marrë ato fotot për shembull, a çush i keni ato? Unë i ruj gjitha fotografit e mia e kanë originalen e i ruj për shak autorësisë apo për shak, ku diun, kam qef t'i ruj. Këto që i baj postime janë fotografi, nuk jam nga ata fort shumë që shoh ma vjedhis. Ma shumë tim ka pëlqyer që sinqeriteti yt për të treguar edhe mund të them edhe artistave të ri se si bëhet një fotografi të një shtazë ose të dikush me të tregu me komplet objektiven si shkon, këto janë njerëz të radhë, edhe unë kisha pas dëshirë për fond një mesazh për të gjithë shqiptarët anë mban kudo që janë në botë, ta ndëgjojnë për juve. Nuk di, unë e shoh, kanë kalu disa gjana që mu nuk më kanë pëlqyer edhe në rrethën e fotografe. Janë disa gjana që edhe këtu kur vijnë pengojnë. Unë e kisha thonë, shqiptarët do të me pak smir ndaj një tjetrit e ma shumë të mbështesin një tjetrit, ma shumë dashni një tjetrit. Nuk e di, kemi shumë potencial, po me sa duket ne ndiqysh nuk e shfrytëzojmë. Ma tepër do më thonë bashkëpunim se sa ndarje, përqarje, për gjana shumë banale nga njerë. Unë mund të them një gjë, dua të falenderoj këto rrjete sociale që janë dalën edhe njerëzit e kanë atë shprehjen e lirë dhe pjesën artistike, pjesën e artit që e flasin gjithmonë dhe tregojnë si këshillat, si kritikat edhe besoj që nëpërmes këtyre gjërave do të vetëdijsohemi dhe besoj që gjërat e këqija gjithmonë do të anashkalohen edhe do të marrin shembull sikur sot që po marrim shembull për juve, edhe për çdo gjë, çdo punë që punohet, është mirë që të këshillohemi dhe të bisedojmë me një tjetër, të ndajmë me një tjetrin, edhe se po shifemi këto, pra. Sevdal, me të vërtetë unë kisha deshë të falenderoj shumë për pjesëmarrjen tënde dhe për kohën tënde që e ke gjetur në këtë mesin e natës atje në Kosovë, në Prishtinë, dhe ke gjetur që të ndash rrugtimin, punën e juaj, suksesin e juaj, dhe unë të dëshiroj gjitha të mirat edhe ëndrat e juaj ju plotësofshin, por edhe një gjë tjetër dua ta them, nëse të bjen puna të vish në Shtetet Bashkuara të Amerikës, derën e ke të hapur edhe në Vatrën tonë, me qenë se jam unë këshilltar për kulturë dhe për art, kishim pas dëshirë me na ardha dhe me disa punime me na promu aty, një lloj mini ekspozite me na i bë, kishte qenë shumë mirë. Nazem, shumë falenderes mas pare që më dha mundësia dhe isha mysafiriti, edhe pse unë në këtë kohë zakonisht jam gjonë. Jo, unë nëse më vje me udhëtu për që besoj që sigurisht do ta baj udhëtimin me gjithë dëshirë, falenderoj për ftesën. Me gjithë dëshirë do t'ju vizitoj edhe do të njihshim ndoshta edhe personalisht. Faleminderit shumë. S'ka gjë, faleminderit, ishte kënaqësi e madhe, ishim së bashku për të nderuar shikues dhe dëgjues, ishte kënaqësia ime më e madhe sot që biseduam një bisedë për fotografitë e shtazëve të egër edhe për punimet e tij nga si thuhet me një fjalë
me arkitektur, me ndërtime, me gjithçka. Dua ta falenderoj shumë zotëri Sevdal Sulemon, fotografin e njoftër, pra mirëmbëjtje deri në emisionet e radhës me Noli Show.